mbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin Ora News. Njemi fillimisht me disa nga titujt kryesor. Zëvendës ndihmës sekretari i shtetit Hojt Brian He bën thirrje për bashkëpunim pozit-opozit për reformat, SBA beson që vettingu të nisë në vjesht. Rama mbledh task force-ën e dytë për drogën, vlerëson aksionet e fundit të policisë, paralajmëron që betejë do të shtrihet tek krerët e krimit. Dy kandidatët për kreun e PD-s përplasen në Shkodër, basha vota në 25 qershor u tjetërsua se Lami duhet analizë brenda partisë për humbjen. Shqipëria vijon të luftoj me flakët, ministri Demira e shkon në zonën e Shkodrës, falenderon Vivakopter, paralajmëron përgjegjësit. Presidenti serb vijon vizitën në Washington, pas takimit me zëvendës presidentin nuk pranon të komentojë asgjë për Kosovën nga Afrika se do keq interpretohet. Zëvendës ndihmës sekretari i shtetit Hojt Brian He bëri thirrje në një intervistë për Zërin e Amerikës për vazhdimin e bashkëpunimit mes shumicës dhe opozitës në Shqipëri në luftën kundër korrupsionit, krimit të organizuar dhe trafikut të narkotikëve. Zyrtari i lartë i Departamentit të Shtetit thotë se pas zgjedhjeve në Shqipëri Shtetet e Bashkuara presin nga qeveria e re të vazhdojë punën me reformat. Zëvendës sekretari i shtetit, i cili negocioi krizën në Shqipëri, u pyet nëse ishte e mundur që Rama të zgjedhë antar qeverie nga opozita. Vendimi sipas tij takon vetëm Ministrit Rama se me kë do të qeverisë. Zëvendës ndihmës sekretari i shtetit Hojt Brian He bëri thirrje për vazhdimin e bashkëpunimit mes shumicës dhe opozitës në luftën kundër korrupsionit, krimit të organizuar dhe trafikut të lëndëve narkotike. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, He sqaron se cili do të jetë roli i Shteteve të Bashkuara në zbatimin e reformave në Shqipëri dhe pse sipas parashikimit të tij Ballkanit i duhen edhe 30 vite për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Tani presim që të fillojë sa më shpejt puna me reformat, veçanërisht reforma në drejtësi, që do të jepte mundësi vendit të shënojë edhe më shumë përparim drejt antarësimit të Bashkimit Evropian. Duam që palët të punojnë më shumë për të luftuar korrupsionin, të çrënjosin korrupsionin mes zyrtarëve, të luftojnë më fort kundër krimit të organizuar dhe narkotikëve. Zëvendës ndihmës sekretari i shtetit sqaroi me këtë rast edhe pozicionin që do të vazhdojnë të kenë Shtetet e Bashkuara me mbështetje në Shqipëri. Ne kemi synim të vazhdojmë me mbështetjen që kemi dhënë përmes ambasadës, përmes agjencive të ndryshme, përfshirë USAID-in, për të dhënë ekspertizë teknike, për të këshilluar, për forcimin e institucioneve, për të ndihmuar me krijimin e byros kombëtare të hetimit për shembull, për të ndihmuar me procesin e vettingut që ne shpresojmë të fillojë në vjesht. Ne synojmë të luajmë rolin që u kemi premtuar partnerëve tanë në qeveri dhe në partitë politike. Aty ku ata duan që ne të ndihmojmë, ne jemi të gatshëm të ndihmojmë, jo vetëm me fjalë, por me veprime dhe me ekspertizën tonë. Në fund ai thekson se procesi i integrimit është në duart e udhëheqësve të Ballkanit Perëndimor dhe sigurisht të Bashkimit Evropian, por para së gjithash varet nga qeveritë përgjegjëse për realizimin e reformave. E dim që është e vështirë, por ata duhet të vazhdojnë dhe të punojnë me shpejtësi, përfundoi zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Hojt Brian He. Ish kongresmeni Joe Dioguardi ka deklaruar se mandati i dytë i kryeministrit Rama këtë herë pa nevojën e një koalicioni është një mundësi për zbatimin e reformës aq të nevojshme në drejtësi. Sipas tij, nëse Rama nuk do të kishte mbajtur premtimet për 4 vjet, nuk do të kishte marrë një mandat të dytë dhe për më tepër me aq shumë vota, aq sa nuk ka nevojë për koalicion. Dioguardi shton më tej se ndoshta shumica e njerëzve sheh Ramën si alternativën më të mirë, krahasuar me qeverisjet paraardhëse të cilat nuk e donin reformën në drejtësi. Ish kongresmeni ka një koment edhe për ish kreun e qeverisë për të cilin thotë se bëri miliarda dollar me të bijën dhe të birin. Sipas Dioguardi është e qartë se ish shefi i ekzekutivit nuk u pasurua nëpërmjet pagës së tij zyrtare në krye të qeverisë. Më tej ai shton se do të vazhdojë dhe do të vëzhgojë nga shumë pranë punën e qeverisë së re dhe të kryeministrit Rama në mënyrë që të sigurohet për mbajtjen e premtimeve. Unë ju siguroj për këtë sepse dua ta shoh Shqipërinë si një shtet që rritet ekonomikisht prej investimeve. Është e nevojshme të krijojmë vende të vërteta pune për shqiptarët në shtetin mend dhe mbase ato do të përapen përtej kufive tek shqiptarët në Maqedoni, në Kosovë, Preshevë dhe Malin e Zi. Kjo është ajo çka kemi nevojë dhe shpresoj që kjo do të ndodhë, përfundon ish kongresmeni. Joe Dioguardi është kreu i lidhjes qytetarësh shqiptare amerikane, që është një grup lobimi që përfaqëson shqetësimet shqiptare në Shtetet e Bashkuara. Ai ka shërbyer si përfaqësues i distriktit të 20 të New Yorkut në Kongresin Amerikan.
Kuvendi ka kërkuar gjykatës kushtetuese që të rrëzoj tërësisht kërkesën e Unionit të Gjyqtarëve për ankimimin e ligjit të vetingut. Kërkesa e kuvendit për gjykatën kushtetuese sipas birën e përgatitur nga kryetarja e Komisionit të Ligjeve, Vasilika Hysi, bazohet në 3 argumente kryesore. Mungesa e legjitimitetit formal nga kërkuesit, shqyrtimi dhe rrëzimi disa prej pretendimeve në vendimet e mëparshme të gjykatës kushtetuese dhe tek fakti se parimet për kontrollin e figurës janë ndërtuar mbi bazën e standardeve më të mira ndërkombëtare. Kuvendi pretendon se padia nuk duhet ishte pranuar që në fillim pasi avokati që mbron interesat e 2 shoqatave të gjyqtarëve nuk rezulton në listën e avokatëve që mund të ushtrojnë profesionin përpara gjykatës kushtetuese. Në dosje, sipas kuvendit, mungon gjithashtu një autorizim nga Këshilli Drejtues i Unionit të Gjyqtarëve, si dhe nënvizohet fakti që të dyja shoqatat nuk mund të ngrenë pretendime për çështje që lidhen me prokurorët. Kryeministri Edi Rama e cilësoi sukses luftën e policisë së shtetit kundër kultivimit të kanabisit dhe kërkoi që betejë të shtrihet tek krerët e grupeve kriminale dhe sekuestrimin e aseteve të tyre të krijuara në mënyrë të palishme. Rama tha se tashmë bashkë me përpjekjet për kultivim janë shtrirë edhe në skutat më të largëta të vendit dhe kërkoi që në muajt në vijim të mbahet nën kontroll situata si muaj potencial rreziku. Kryeministri Edi Rama mblodhi zyrën operacionale të situatave për të bërë publike shifrat e fundit të luftës kundër kultivimit të kanabisit, pasi dëgjoi drejtuesit e institucioneve përkatëse për parandalimin dhe luftimin e këtij fenomeni. Kreu ekzekutivit i kërkoi drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Aki Çako, që të fillonte luftën, jo më me bimët e marijuanës, por me krerët e rrjeteve kriminale dhe sekuestrimin e aseteve të tyre të krijuar në mënyrë të palishme. Zoti drejtor, unë besoj që njëkohësisht duhet të angazhohemi shumë fuqishëm për të adresuar edhe një shqetësim jo të parëndësishëm të opinionit publik, të opinionit më të themi kompetent lidhur me këtë fenomen që ka të bëjë me kthimi në një përparësi absolute të goditjes krerëve të këtyre grupeve kriminale dhe të sekuestrimit të aseteve. Dhe objektivi i parë themelor duhet të jenë në këtë proces pastrimi i territorit nga bimët, kriminalët dhe pastaj bimët. Jo bimët dhe pastaj shohim e bëjmë për kriminalët. Rama tha se tashmë kanabisi është drejt zhdukjes, duke bërë që përpjekjet për kultivim të tentohen në skutat më të largëta të vendit. Suksesi spektakolar që policia arriti në Lazarat, tani më po bëhet sukses në të gjithë hartën e territorit të vendit. Përpjekjet për kultivim tani janë shtrirë në skutat më të larta dhe më thella të vendit. Duke kërkuar që ky fenomen të mbahet nën kontroll edhe në muajt në vijim, kryeministri kërkoi që t'i kushtohet kujdes edhe njerëzve që janë marrë me kultivimin, duke qenë se nuk e kanë më këtë mundësi. Procesi ndaj Emiliano Shullazit ka vijuar këtë herë me pyetjen e dëshmitarëve të prokurorisë. Para tokave të zeza ka dëshmuar ish kryeregjistruesi i Durrësit Jurgis Qyrbja, i cili ka sqaruar takimet që kishte patur me Shullazin lidhje me regjistrimin hipotek të pronësisë së ish Hotel Volgës. Në seancën e radhës pritet dëshmia e kryetares së Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit të Pronave Sonila Qato. Ish kryeregjistruesi i Durrësit Jurgis Qyrbja ka qenë dëshmitar i radhës i prokurorisë që ka dhënë deklarimet në gjykatën e krimeve të rënda në procesin ndaj Emiliano Shullazit dhe anëtarëve të tjerë të bandës. Ai ka sqaruar në seancë takimet që kishte patur me të pandeurin Shullazin në kohën kur ishte drejtuesi i kësaj zyre në Durrës. Takimi ishte bërë në shija afër shtëpisë së Qyrbjes dhe së bashku me Shullazin kishte qenë dhe biznesmeni Ylvi Beqaj. Sipas ish kryeregjistruesit, ishte Beqaj ai që kishte kërkuar të takoheshin për të diskutuar në lidhje me regjistrimin e ish Hotel Volgës. Ish kryeregjistruesi tha se nuk kishte patur kërcënime nga Shullazi, ndërsa interesim për regjistrimin e Volgës kishte patur dhe nga i pandeuri tjetër Gilman Dodani. Qyrbja deklaroi se në lidhje me këtë çështje kishte diskutuar disa herë me kryeregjistruesin Ilirian Muo, ndërkohë që shkresa për të kryer regjistrimin e pronës kishte ardhur nga zyra qendrore.
e cila më vonë kishte sjellë një tjetër shkresë për kufizim të regjistrimit. Më herët ishte thirrur për të dëshmuar dhe avokati Neshat Fana. Ai ka deklaruar në sallën e gjyqit se ligji për avokatinë e pengon të dëshmojë, ndërsa ka shtuar se biznesmeni Ylvi Beqa ishte klienti i tij. Ishte biznesmeni Beqa ai që ka deklaruar se avokati Fana e kishte njohur me Emiliano Shullazin për të mundësuar marrjen e pronësisë së ish Hotel Volgës në Durrës. Ndërsa noterja Aida Spahiu deklaroi në gjykatë se kishte përpiluar kontratën mes Ylvi Beqaj dhe Emiliano Shullazit për faljen e një pjese të pronësisë, dhe kjo kontratë ishte bërë me dëshirën e të dyve. Sipas Spahiut, në kontratë ishte përcaktuar se dorimi bëhej për mirënjohje dhe respekt. Në seancën e radhës pritet të dëshmojë drejtoresha e Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit të Pronave, Sonila Qato. Situata me zjarret në të gjithë vendin paraqitet problematike, ku në 24 orët e fundit janë konstatuar 10 vatra zjarri. Në Shkodër, për shkak të terrenit të vështirë, janë përfshirë në operacionin e shuarjes së flagëve në Gurë të Zi dhe helikopterët Viva, duke shmangur edhe rrezikun që ju kanosej disa banesave. Zjarret kanë krijuar një situatë të vështirë në Gurë të Zi, në Ragam të Shkodrës, ku është dashur edhe ndërhyrje nga ajri. Helikopterët Viva së bashku me ekuipazhin gjerman kanë ardhur në ndihmë të emergjencave civile, ushtrisë dhe banorëve të zonës, që kanë luftuar me flakët duke zhvilluar disa operacione në përpjekje për të izoluar dhe vënë nën kontroll vatrën e zjarrit. Situatën e vështirë konfirmoi në një lidhje telefonike me Ora News edhe administratori Gurit të Zi, Pierin Marku, i cili tha se fal helikopterëve Viva është shmangur edhe rreziku që u kanosej banesave. Janë 2 helikopterë të kompanisë Viva, të cilët kanë bërë të mundur lokalizimin e zjarrit për sa i përket njësisë që unë drejtoj. Zjarri ka qenë shumë pranë banesave, pavarësisht se pushteti vendor ka qenë i gjithi në terren, me zjarr fiksa kanë qenë dhe forcat e ushtrisë të Valldesit, por me ardhin e helikoptereve e kanë izoluar 100% zjarrin. Ndërkohë, emergjenca civile raportojnë se në 24 orët e fundit në të gjithë vendin janë evidentuar 10 vatra zjarri në Shkodër, Lezhë, Tiranë, Durrës, Elbasan, Fier dhe Vlorë. Në operacionet për shuarjen e flagëve janë angazhuar rreth 60 zjarfikës me 15 automjete, 40 forca të ushtrisë, si edhe helikopter. Në Lezhë raportohet se vatrat e riaktivizuara të ditës së dieshme kanë djegur 10 hektar me shkure dhe pyll pishe. Në fshatin Çorush Mallakastër janë djegur 2 hektar shkure. Në bashkinë Finiq, zjarri ka djegur rreth 130 rrënj ullinj dhe një sipërfaqe e vogël me shkure dhe fera, ndërsa në qarkun e Elbasanit është djegur 1 hektar me shkure në Peqin. Forcat zjarrfikse kanë ndërhyrë dhe kanë situatën nën kontroll, edhe pse era e fortë dhe terreni malor ka vështirësuar ndërhyrjen e tyre. Zjarri në Gurë të Zi të Shkodrës, që ka rrezikuar edhe banesat, ka shërbyer për ministrin e Brendshëm Dritan Demiraj për të paralajmëruar të gjithë zjarrvënësit e qëllimshëm se do të përballen me forcën e ligjit. Ai tha se për përballimin e situatës së zjarreve është kërkuar ndihmë partnerëve europian dhe NATO-s. Si ministri, ashtu edhe kreu i emergjencave civile falenderua në mënyrë të veçantë kompaninë Viva Kopter. Në fshatin Ragam të njësisë administrative Guri Zi, aty ku ndodhet një prej vatrave aktive të zjarrit që rrezikoi edhe disa shtëpi banimi, ministri i Brendshëm Dritan Demiraj shpreu vendosmërinë për të ndjekur deri në fund zjarrvënjet e qëllimshme dhe për t'i vënë përpara ligjit përgjegjësit. Jemi të vendosur që Policia e Shtetit, Ministria e Brendshme, në bashkëpunim me prokurorinë, të ndjekin me precedencë këto zjarrvënje, shumica e cilave janë të qëllimshme, me qëllim çuarjen para ligjit të gjithë personave. Situata në vend e cilësoi të rëndë dhe tha se për përballimin e kësaj emergjence të shkaktuar nga zjarret, shteti shqiptar i ka kërkuar ndihmë partnerëve europian dhe NATO-s, ndërkohë që falenderoi edhe kompaninë Viva, e cila ndodhet në çdo vatër zjarri me helikopterët e saj në ndihmë për t'i shuar ato. Një ndihmë të madhe na ka dhënë edhe kompania Viva Kopter, e cila siç e shikoni është duke operuar me ujë, duke hellë kova me ujë. Nga sipër, me qëllim që të bëjë të mundur vendosjen e nën kontroll të zjarreve. Në këtë inspektim, drejtori i emergjencave civile Shemsi Prençi vlerësoi kompaninë Viva Kopter, e cila ka ndërhyrë pas ditën e së martës në këtë zonë me një helikopter të madh. 2 helikopterë të kompanisë Viva Kopter, të cilat kanë bërë të mundur në një kohë rekord shurjen e zjarreve, ku zjarri më shumë nga gjithë ka zgjatë jo më shumë se 2 orë. Ka pas zjarre të riaktivizuar si rezultati mos kujdesit në përpunimin e perimetrit zjarrit, por gjithsesi janë fikur në kohë rekord. Një helikopter nga Greqia dhe një nga NATO pritet të mbrijnë ditët e ardhshme në Shqipëri, ndërsa Shkodra listohet si një prej qarqeve më të riskuara ku aktualisht numërohen 4 vatra aktive.
Si pasojë e një zjarri masiv të rënë në Split të Kroacisë, një person ka humbur jetën ndërsa 16 të tjerë janë dërguar menjëherë në spital për shkak të djegjeve ose problemeve në frymarrje. Gjithashtu 4500 hektar pyje janë djegur, gjë që përbën një dëm të konsiderueshëm edhe në aspektin natyror. Në operacionet për neutralizimin e situatës janë angazhuar forca të shumta, zjarrfikse, ushtria, qytetarët vullnetarë si edhe mjetet fluturuese që kanë ndërhyrë në terrenet e vështira. Një zjarr masiv përfshiu rrethinat e qytetit të Splitit në Kroaci gjatë 2 ditëve të fundit, duke shkaktuar dëme të konsiderueshme në njerëz, por edhe në aspektin mjedisor. Një person ka humbur jetën ndërsa 16 të tjerë u dërguan menjëherë në spitale për shkak të djegjeve ose problemeve në rrugët e frymarrjes. Ekspertët përllogaritën gjithashtu se janë djegur rreth 4500 hektar me pisha. Gjithçka nisi si pasojë e një vatre të vogël që u dallua fillimisht mëngjesin e së hënës, por që u përhap me shpejtësi për shkak të erës së fortë, si dhe terrenit të vështirë i cili ndërlikonte së tepërmi betejën me flakët. Në aksionin për neutralizimin e situatës u përfshin forcat zjarrfikse, ato të armatosura, qytetarë të thjeshtë si dhe u angazhuan mjete të shumta fluturuese. Zjarri ka qenë një prej më masivëve të regjistruar në kohët e fundit, ndërsa pasojat janë mundur të dallohen edhe nga satelitet e NASA-s në hapësirë. Megjithatë, ekspertët shprehen se fatmirësisht, fal një kundërpërgjigje të shpejtë, flakët nuk depërtuan në qytete, nga ku mund të kërcënonin seriozisht jetët dhe banesat e mira qytetarëve. Tashmë situata është neutralizuar në shumicën dërmuese të zonave të prekura, por ka ende disa vatra që duhet të shuhen. Autoritetet kanë deklaruar se këto zona nuk duhet të nënvlerësohen pasi mund të krijojnë katastrofa të tjera. Me një situatë të vështirë është përballur së fundmi edhe Mali i Zi, por me ndërhyrjen e forcave zjarrfikse, gjithçka po shkon drejt normalizimit. Emisioni Boom ka denoncuar dje përmes kamerave të fshehta një rast të pastër të abuzimit me detyrën, ku brenda një ambienti të ndërmarrjes së ujësjellësit Tiranë, disa persona shfaqen duke vjedhur karburant nga depozitat e boteve. Më pas asja e vjedhur me bidona transportohet jashtë ndërmarrjes me makina private. Vjedhja ndodh në mënyrë të përsëritur, gjë që faktohet nga 3 kamerat e fshehta të realizuara në disa ditë të ndryshme. Vjedhja e karburantit nga botet e ujësjellësit Tiranë ishte një tjetër skandal i publikuar në emisionin Boom. 3 kamerat e fshehta realizuar në 3 ditë të ndryshme në një nga ambientet e ujësjellësit të Tiranës pranë rrugës Artan Lenja tregojnë se si pranë ndërmarrjes së njësisë nr. 4, ditën për diell, abuzohet me detyrën duke marrë karburant nga botet e ujit në makinat e tyre private. Në njëra nga kamerat tregohet se si përmes një tubi që futet brenda në depozitën e karburantit, mbushen disa bidona të cilët më pas nxiren jashtë ndërmarrjes. Në dallim nga rasti i parë ku për kamuflazh bidonat ishin jo transparent, herën e dytë keqbërësit nuk janë treguar dhe aq të kujdesshëm duke përdorur bidona transparent, nga të cilët duket qartë ngjyra e karburantit. Rasti tjetër sjell pamje nga mbushja e depozitës së karburantit të një makine private me anë të një bidoni plastik direkt në oborin e ndërmarrjes pranë botit të ujit nga është marrë ky karburant. Tre raste tregojnë vjedhje në bashkëpunim dhe shpërdorim detyre, vepër e cila nga kodi penal dënohet me burgim deri në 7 vjet dhe me gjobë deri në 1 milion lek. Skandali vjedhjes së karburantit nga botet e ujit të UKT-s nga disa persona publikuar në emisionin investigativ Boom në Ora News ka sjellë reagimin e menjëhershëm të ujësjellës kanalizimeve Tiranë. Ky institucion ka identifikuar personin e përfshirë në abuzimin e paligjshëm dhe ka nisur procedurën e marrjes së të gjitha masave administrative sipas kodit të punës dhe çështja do t'i kalojë dhe institucioneve të tjera përgjegjëse. UKT-ja nuk do të tolerojë asnjë rast shpërdorimi të detyrës, abuzimi me pronën publike apo korrupsion të çdo lloji. Duke shprehur mirënjohjen për emisionin që evidenton një rast të tillë shqetësues, UKT-ja fton qytetarët që të denoncojnë dhe të mos pajtohen me paligjshmërinë dhe të denoncojnë çdo rast të konstatuar. Emisioni Boom denoncoi një ditë më
parë përmes kamerave të fshehta abuzimet e disa personave që shfaqen duke vjedhur karburant nga depozitat e boteve. Më pas asja e vjedhur me bidona transportohet jashtë ndërmarrjes me makina private. Vjedhja ndodhte në mënyrë të përsëritur, gjë që faktohet nga 3 kamerat e fshehta të realizuara në disa ditë të ndryshme. Pas më pak se 24 orë që kishte dëgjuar hallin e një të moshuare në Berat që prej 5 vitesh Sorollata i pa bërë legalizimin e banesës së saj, kreu i qeverisë ka vendosur të shkarkojë drejtorin e Aluiznit në Berat. Vendimi ka ardhur fill pasi kryeministri Rama është njoftuar se halli të moshuarës është të zgjidhur sipas porosisë që ai kishte lënë, çka ai ka lënë të kuptohet kreu të ekzekutivit se Sorollatja të moshuarës kishte qenë e kotë. Kam 5 vjetë që kam bërë legalizimin, kam paguar lekët dhe certifikatën s'ma kanë dhënë akoma. Hajde ik, Sorollato, njerë të përplasin dyert, njerë të mbyllin. Ka mjaftuar kjo ankesë publike që kryeministri Rama të vendoste shkarkimin e kreut të Aluiznit në Berat pa u mbushur ende 24 orë nga dëgjesa publike në këtë qytet. Nesër të lutem shumë, jo pas nesër. Jepi lejen në dorë. Përmes një shënimi të gjatë në Facebook, kreu i qeverisë njoftoi se drejtori ja kreu sot në mëngjes legalizimin e shtëpisë gruas së moshuar, sipas porosisë që kryeministri i kishte dhënë një ditë më parë. Unë e di se është në procesin e zgjidhjes, nënia tha sot që kemi çuar gjykatë. Unë nuk e kam këtë informacion, e di që nënia është në procesin e zgjidhjes. Arsyetimi se përse vendosi shkarkimin e drejtorit, Rama e shoqëron me videon e ankesës së të moshuarës dhe shënimin sipas të cilit kreu i qeverisë shtron një pyetje. Po sikur dje zonja të mos e kishte patur mundësin të andante me mua hallin e saj edhe sa vjet të tjera do të priste që drejtori të merrte masa ndaj torturuesve të saj dhe t'i dorëzonte lejen e legalizimit. Nuk e di, por nuk është çudi që më parë të ikte nga kjo botë sesa të merrte lejen. Atëherë ky drejtor që e zgjidhi problemin e saj brenda natës me kajzell, duke dhënë provën se prej 5 vjetësh zonja ishte një viktime pafajshme e parazitëve në rastin më të mirë dhe grabitqarëve në rastin më të keq. Si mund të rrijë më në detyrë qoftë edhe një ditë pas kësaj prove turpëruese për shtetin? Jo, nuk mund të rrijë natyrisht, as ai dhe askush tjetër që ka lidhje me dosjen e hallit 5 vjeçar të zonjës. Drejtori mund të mos jetë personalisht pjesëtar i grupit që ka torturuar 5 vite rresht të moshuarën, por fakti që në zyrën që ai drejton një grup i tillë ekziston e bën qamete të tilla, mjafton për të kuptuar se vetëm drejtori ai s'mund të jetë. Kjo është fare e qartë. Kryeministri shprehet në fund të statusit të tij i bindur se do të ndërtojë së bashku me qytetarët koalicionin e madh përmes platformës së bashkëqeverisjes, e cila do të jetë online sapo të miratohet qeveria e re. Sipas Ramës, sa më shumë të regjistrohen aleancën për Shqipërinë që duam, aq më e madhe do të jetë rrjeta njerëzore që do të kapen nxjerrë jashtë nga zyrat e shtetit, peshqit, parazitë e grabitqarë që jetojnë me gjakun e taksapaguesve dhe me shërbimet e kthyer artificialisht në halle për njerëzit e zakonshëm. Komisioni elektoral i Partisë Demokratike miratoi listën përfundimtare të anëtarëve demokrat që do të kenë mundësinë të votojnë në 22 korrik për kryetarin e ri të Partisë Demokratike mes Eduard Selamit dhe Lulzim Bashës. Listat nuk do të bëhen publike, por do t'i vijë në dispozicion vetëm anëtarëve të Partisë Demokratike, ndërkohë numërimi i votave do të bëhet në Tiranë, në selinë qendrore të partisë. Në 22 korrik, më shumë se 103.000 anëtarë të Partisë Demokratike do të kenë mundësinë të votojnë për kryetarin e ri të tyre mes Eduard Selamit dhe Lulzim Bashës. Sipas kryetarit të Komisionit Elektoral, Emin Gjana, edhe pse lista do t'i vijë në dispozicion të gjitha degëve, ato nuk do të jenë publike. Sot, listat përfundimtare të votimit që kemi miratuar, ka një total prej 103.952 anëtarë. Sot, degëve të Partisë Demokratike do të dërgojnë zyrtarisht listat e komisioneve të votimit dhe vendet e votimit të miratuara, si dhe do të përcillen elektronikisht listat përfundimtare të votimit. Në këto lista, në selinë qendrore të Partisë Demokratike dhe në të 68 degët e saj, kanë akses të plot çdo anëtar i Partisë Demokratike, çdo drejtues në strukturën qendrore dhe lokale të saj, antarët e komisioneve të votimit në 73 komisionet e votimit dhe me përparësi përfaqësuesit e kandidatëve në këto komision. Pas votimit, të gjitha kutit do të vinë në Tiranë për të numëruar dhe do të transportohen në praninë të kryetarit të komisionit dhe përfaqësuesve të dy kandidatëve në garë. Numërimi do të kryhet i përqendruar dhe me të mbritur kutitë e fundit ose kutia e fundit nga dega e fundit që do ta sjell atë këtu, do fillojë menjëherë procesi i numërimit i cili do të jetë publik
përballë medjave, përballë kujtdo, një numërim që do të jetë tërësisht transparent. Kutitë e votimit do të shoqërohen detyrimisht në transport nga degët e Partisë Demokratike për tek komisioni këtu në qendër, nga kryetari i komisionit dhe detyrimisht nga 2 anëtarët përfaqësues të 2 kandidatëve. Gjithsej në gjithë vendin do të ketë 73 qendra votimi në 68 degët e Partisë Demokratike. Për të folur për përgatitjet për procesin zgjedhor në Partinë Demokratike, me ne në studio do të bashkohet pak minuta më vonë kryetari i Komisionit Zgjedhor, zoti Emin Gjana. Ndërkohë do të vijojmë të mbetemi tek gara në Partinë Demokratike. Lulzim Basha dhe Eduard Selami përballjen e tretë për platformat e tyre kanë zhvilluar para demokratëve të Shkodrës. Basha e ka vënë theksin tek tjetërsimi i votës në 25 qershor, ndërsa ka akuzuar se shumë familje janë paguar 200.000 lekë për të mos dalë në votime. Por Selami tha se analiza e humbjes duhet filloj brenda Partisë Demokratike, ndërsa bëri thirrje për bashkim dhe rikthim tek vlera, duke theksuar se vetëm kjo është rruga e sigurt për sukses. Debati ka qenë i tensionuar dhe nuk kanë munguar edhe konfrontimet me fyerje dhe sharje në sallë deri në shtyrje fizike mes mbështetësve të Selamit dhe Bashës. Shkodra ka qenë përballja e tretë direkte mes Lulzim Bashës dhe Eduard Selamit në garën për kryetar të Partisë Demokratike. Basha theksoi deformimin e vullnetit të qytetarëve më 25 qershor nga paratë e bandave të drogës dhe makineria shtetërore, dhe u shpreh se PD është sot bartse e vlerave dhe e moralit, si dhe nuk do të bëj kurrë pakt me krimin. Basha tha se janë paguar deri në 200.000 lekë për familje për të mos dalë në votime. 25 qershori e provoi këtë katërciprisht. Si në kohë të sigurimit shtetit, shqiptarët u skeduan familje për familje. Kësaj radhe, jo për t'i futur në burg për mendimin e tyre politik, po për t'i përndjekur për votën e tyre. Diku listat për ndimin ekonomike, diku listat për subvencione, diku listat për legalizimin, diku pagesën apo shtrëngimin e gjobave të OSHE-s, apo të subvencioneve, diku parat në dorë. Qindra, milion euro të drogës që derdhet lumë edhe sot në Tiranë, vetëm për të mos dalë në votime. Plani ka qenë 5 deri në 15 familje opozitare për qendër votimi. Pagesa 200.000 lekë për familjar, jo për votues. Kandidati për kryetari i Partisë Demokratike Eduard Selami bëri thirrje që të fillohet reflektimi nga gabimet brenda PD-s. Në qoftë se Partia Demokratike dëshiron t'i kthehet ditëve më të mira, tha Selami, kjo forcë politike duhet funksionojë në mënyrë demokratike dhe të rikthehet vlerave të saj. Po nuk pyetet degën, po nuk pyetet demokratët, po nuk pyetet qytetarën, ti mund të kërkosh votën, po s'merr gjë mbrapa. Nëse duam t'i rikthehemi edhe një herë ditëve tona më të mira, ne duhet funksionojmë në mënyrë demokratike siç nuk kemi funksionuar. Ne kemi krizë emrash dhe liderësh sot në Partinë Demokratike sepse ne jemi mbyllur. Kemi pushuar se ekzistuarit si forcë demokratike. Jemi bërë vetëm partia kryetare. Jemi kthyer në atë kohën e vjetër Partisë Punës që po tiki ky duket sikur gjithçka merr fund. Jo. Dhe në këtë platformë mendoj që ne kemi për të ngritur më të fortë akoma. Do t'i kthehemi edhe vlerave tona, do t'i kthehemi edhe qendrës tonë, filozofisë tonë djathtë. Do të hapim një dialog jo vetëm brenda bazës tonë, por edhe me shoqërinë civile. Edhe me rininë e cila fatkeqësisht na ka braktisur. Hajt hapim një debat gjerë, që t'ju japim shpresë shqiptarëve. Këto qëndrime të Selamit dhe Bashës u parashtruan në fjalimet hyrëse të kandidatëve, ndërsa përplasja e vërtet me tone të ashpra deri në fyerje dhe sharje. Ndodhi gjatë pyetje-përgjigjeve në sallën ku ishin lejuar vetëm kamerat e PD dhe demokratë të përzgjedhur nga organizatorët. Nga ana tjetër, një nga kritikët e Bashës, Astrid Patozi, duket se po zhvillon antifushatën e 2 kandidatëve Basha dhe Selami. Nga Korça, Patozi u kërkoi demokratëve që të bëhen bashkë dhe të mos e lejojnë garën për kreun e Partisë Demokratike. Ai tha se në të vërtetë nuk është kundër Bashës, por kundër Ramës, ndaj kërkoi ringritjen e Partisë Demokratike. Ne nuk jemi kundërshtarët e Lulzim Bashës. Ne jemi kundërshtarët e Edi Ramës dhe të Partisë Socialiste. Sepse Lulzim Basha, pavarësisht përgjegjësisë së rëndë që ka për ata që ka ndodhur, sidomos për rezultatin e fundit, është njëri prej nesh. Ne jemi të gatshëm që të punojmë edhe me Lulzim Bashën dhe me çdo tjetër që sot është në krahun e tij. Sepse ne duam një parti demokratike të bashkuar, ky është qëllimi jonë. Të bashkuar dhe më të fortë se sa që jemi sot, në mënyrë që në përplasjen e parë me kundërshtarin, kurdo që ajo të jetë, ne të fitojmë. Sepse Partia Demokratike nuk ka vdekur. Partia Demokratike është këtu në këtë sallë dhe është kudo tjetër në Shqipëri. Çfarë ka ndodhur kësaj partie që nuk mbahet përgjegjësi sot?
Pra që jo vetëm kryetari nuk jep dorëheqjen, siç bëri të paktën Sali Berisha 4 vite më parë, por futet në garë si kryetar, nuk lejon asnjë rregull loje për një garë drejtë të barabartë dhe thotë që ecim përpara se s'na ka ndodhur në gjë e madhe. Unë kam shumë të vështirë që të kuptoj se si ka mundësi që i njëjti njeri që 2 javë më parë ka ardhur këtu në Korçë dhe ka thënë që po ju çoj drejt fitores, vjen prap për të bërë fushat elektorale për vetë e tij këtë radhë, si kryetari i Partisë Demokratike dhe thotë: fitoren se arritëm, madje arritëm një humbje shumë të rëndë, po punë e madhe vazhdojmë përpara prapë bashkë. Ish kreu i LSI-s Petrit Vacilit thotë se kryeministri Edi Rama mori notën 0 në Triestet Italis, ku zhvillua një samit pak ditë më parë. Sipas tij, Rama ka deklaruar se kush merr notë 0 duhet largohet, ndaj ai duhet ta fillojë nga vetja duke ikur sa më parë. Sipas Vacilit, kryeministri bën tallava me dëgjesa nëpër sokakët pa ujë, pa drita të Shqipërisë për të larguar vëmendjen nga nota 0 që mori në Trieste. Kryeministri e mori notën në Trieste dhe u vlerësua me notën 0 pasi nuk mori dot asnjë projekt. Për shkak të kryeministrit kryeparazit, Shqipëria dhe shqiptarët nuk përfituan asgjë në Trieste. Kush merr 0 duhet iki, duhet të spastrohet, thotë ky kryeparazit kryeministër për të tjerët, por le ta fillojë nga vetja me që ky 0 ne ka të vulosur dhe të certifikuar se ja vuri gjithë Europa në Trieste. Po presim, shkruan ndër të tjera Vasili në një postim të tij në Facebook.